Mamaqi të ketë vëmendje. Gentian Zenelaj zbulon kushtin që ka për të, nëse e do si aktor në filmat e tij. Aktori dhe moderatori i njohur Gentian Zenelaj në një intervist zbuloi kushtin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që i kishte vendosur Ermal Mamaqit për të marrë pjesë në filmat e tij. Ai u pyet nëse kishte ardhur ndonjë ftesë nga vetë Ermali. Po, ka ardhur, po unë Ermalit i kam vënë një kusht. Do të luajmë të tre aktor kryesor. Nëse Ermal Mamaqi bën një film ku do të jenë të tre aktor kryesor të ish grupit SBLSH, do të marrë pjesë, ka thënë aktori.